Të shtunën me datë 3 mars në orën 19:00 në Galerinë e Qendrës Kulturore do të organizohet ekspozitë titulluar Veshja dhe piktura tradicionale në modernitet të etnografes Erodita Qërkadio Haxhiu dhe piktores Valdete Berisha. Qëllimi i kësaj ekspozite është që në prag të festës së 8 marsit të paraqitet kontributi i gruas në ruajtjen e veshjeve kombëtare të trevave shqiptare. Kështu deklaron për televizionin Teuta Luljeta Avdiu Cura, organizatorja kësaj ngjarje kulturore dhe njëherit kryetarja shoqatës La Beatët. Veshjet kombëtare, të cilat do t'i sjell Erodita, dhe pikturat e piktores Valdete Berisha, të cilat janë piktura etno në fakt, ku në fokus është gruaja me veshje kombëtare, e duke kryer edhe punë të ndryshme të shtëpisë, siç i kryjmë ne të gjitha, pasi që kryjmë orarin e punës, dhe kam përgatitur, do thot, i kam angazhuar në fakt, gratë i në angazhu, që të sjellim edhe disa ushqime tradicionale atë natë, dhe Behar Pali, është një djalë shumë i talentuar, do të na recitoj një poezi, nuk e mban emrin poezia nana, më që jemi në prag të festës së nanave dhe motrave tona, por në fund të dalë emri nana. Do të jetë një poezi shumë e bukur dhe unë jam e bindur që Behari me interpretimin e tij do të sjellë një atmosferë të bukur dedikuar nënave tona. Veshjet dhe pikturat të cilat do të ekspozohen përfshin gjithë trevat shqiptare. Në do në me përcjell një mesazh të bukur atë natë, si gratë në prag 8 marsit janë të bashkume, gratë e Malit të Zi, shqiptarët Malit të Zi, Kosovës dhe Shqipërisë. Dhe më thanë, na gratë po e krymët obligimin tonë, e tash rendin ju lajmë bukurove më vonë. Shoqata La Beatët gjatë punës së vetë ka organizuar manifestime të ndryshme kulturore, por ato premtojnë që nuk do të mbesin veç me kaq. Në agjendën e vetë kanë dhe aktivitete tjera të cilat do t'i realizojnë në një të ardhme sa më të shpejtë.